Gjani Demika, menageri një uri VIP-ave, dha një interviste ekskluzive për programin veror Pushime on Top. Duke që në kontakt të vazhdueshëm artistët shqiptar, ai nuk ka nguruar të ndaj me publikun, edhe disa sekrete apo kërkesat të çuditshme që ka dëgjuar prej tyre. Teksa u pyet për Luiz Zellin si një nga artistët on top të kësaj periudhe, ai nuk nguroi të fliste me shifra. Luizi ka qenë një ndër artistët e parë që kam kontaktuar për këtë sezon dhe kanë kërkuar plot 30.000 euro, u shpreh Gjani Demika.